Kryeministri nuk e pristet. Ju si e komentoni të protest, si e shikoni pjesëmarrjen dhe a keni ndryshuar qasjen ndaj Sali Berishës në pozicionin që ka në Partinë Demokratike? Se nuk e kuptova këtë, është komentuar, kush e ka komentuar? Nëpër media edhe analistë shumë. Kush analist? Baton Haxhi. Ah, po, po. Tash. Jo që ka, un Batoni nuk e marr kurrë seriozisht. Edhe gjithmonë besoj që Batonit merit të kundërta në asaj që thot dhe ajo mund të jetë e vërtetë, e kundërta. Por në koment pyetjes tuaj që lidhet me non gradën Sali Berisha. Sot e kemi pranuar kërkesën e 15 deputetëve të Partisë Demokratike apo dhe jashtë Partisë Demokratike, grupit parlamentar Partisë Demokratike, se nuk ishte firma e Sali Berishës brenda. Nëse do të ishte firma, nuk do të kishim pranuar. Dhe t'jeni sigur që kjo qasje do të vazhdoj gjithmonë. Por gjithsesi është me firmën e deputetëve që janë pra Sali Berishës. Thash, ka një standard, pra non grata është Sali Berishë. Dhe firmë, ose shkresë që mban firmën e Sali Berishës këtu në sa t'je mund kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste, nuk merë mbështetje ose nuk votohet në kuvendin e Shqipërisë. Pra, në këtë aspekt, duhet ju them që unë nuk hy në komente të organizimit të protestave, sepse të ju them të drejtën jam vetë një organizatori mirë i aktivitetesh të mëdha politike dhe më duken të organizuara keq. Por megjithatë nuk hyn në komente fare. Zoti Balla, nga njëra anë, ju nuk e pranoni firmën e Berishës për shkak të moralit politik, ndërkohë nga ana tjetër, kërkoni me ngulm të mbroni zonjën Gjashkë, që pak nga ana morale politike, nga ana morale bashorti i saj, ka marrë sallë investitorë strategjik.